pasur këtë mbrëmje me pamje nga derbi i kryeqytetit që është zhvilluar ditën e djeshme dhe që ka marrë vëmendjen jo vetëm të opinionit sportiv. Partizani dhe Tirana ndan nga një pikë, duke parë më shumë tifozë duke u bërë protagonist në shkallët e stadiumit, herë për mirë edhe herë për keq, një spektakël që nuk u justifikua asnjëherë edhe në fushën e lojës. Me mbrëmje nga unë Hygerta Sako, jemi me rubrikën sportive si çdo të hënë në mbrëmje, jemi drejt për drejt në RTS High Definition dhe në RTS Sport. Do të flasim për javën e 15 të kategorisë superiore. Ishte një javë që konfirmoi edhe një herë forcën e Egnatias, këtë herë në dëm të Vllaznisë, formën e mirë që po kalon si Skënderbeu ashtu edhe Dinamo, këtë herë në dëm të Laçit dhe të Erzenit, ndërkohë që ndeshja tjetër midis Kukësit dhe Teutës përfundoi në një barazim të bardhë pa gola. Do të flasim pak edhe për shortin, për Euro 2024 që na ka vënë në grupin B, përballë dy kampionesh bote, siç është Spanja dhe Italia dhe një nën kampione e bote siç është Kroacia. Gjithçka sot me të ftuar special dhe unë do doja menjëherë t'ju uroja mirëmbrëm Ardit Beqirit. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Do të pyesja për derbin, ishte një derbi që pati më shumë përplasje sesa aksione të rrjeshme, apo kjo është normale për një derbi? Jo, është pjesë, janë pjesë. Përplasjet kanë qenë gjithmonë pjesë e derbit, me përjashtimin e vetëm që kësaj radhe ishin çik më tepër mbi mesatarën që ka gjithmonë. Me ne sot edhe Renato Malota, lojtari Egnatias. Mirëmbrëma Renato, mirë se erdhe sërish në rubrikën sportive, tashmë me ngjyrat e Egnatias. Megjithatë, të kërkoj ndjesë që do të pyes pak për derbin fillimisht. Si është i shohësh dy skuadrat kryeqytetase pasi ke fituar Binçën ndaj Vllaznisë edhe ti shohësh nga lart? Tani dihet që derbi është në Shqipëri është maksimumi dhe është ndarësi ti shohësh dy skuadrat kryeqytetit. Pashi se ne me Tiranën kemi pas rezultate pozitive, ndërsa me Partizanin kemi ndarë dy barazime, por ishte e ndeshje e bukur për të ndjekur. Si e pesi një ish lojtari Partizanit, apo thjesht si një lojtari Egnatias tashmë? Jo, ne si një... E kam fjallën të emocione? Jo, emocione nuk është se e kam provuar dhe fatmirësisht dhe kam shënuar një gol, ku kemi mundur Tiranën 2-1. Por jo, thjesht një lojtari Egnatias e ndoqa, jo më. Mirë, do të bisedojmë me Renaton edhe për ecurinë e jashtëzakonshme të Egnatias, ndërkohë urojmë mirëmbrëmje Elton Marinit. Mirëmbrëmje. E ndihmoi në këtë derbi Partizani në organika që ka? Patjetër që po. Patjetër që po, sepse ne kemi thënë deri tjetër grupin e ka të zgjeruar, sidomos në repartin e sulmit ka alternativa shumë të vlefshme. U fut Keko nga stoli dhe ishte protagonist, por do doja të prekja për të bërë një premisë që më ka ngelur pak ajo sjellja dhe shfaqja e tifozërive e lidhur pak me hipokrizinë asaj banderolës në zonën fillim. Folëm dhe ndërgjegjësuam ambientin për dhunën ndaj grave dhe 90 minuta u shan femrat edhe gratë sa ja vështiruan dhe atyre grave dhe femrave që ishin përqyer spektaklin. Kështu që do ta themi fort publikisht sepse është bërë padurueshme. Duhet të shijojmë spektaklin dhe të heqim dorë nga këto. Nuk pretendojmë që të jemi në teatr ku njerëzit të rinë qetë, sepse në stadium ka emocione të përfshin, por në këtë nivel më duket shumë e ulët. Dhe me që fole për këtë, do doja të shkojmë njëherë te Fatmir Mneri, mirëmbrëma. Ti ishe përsëri me emocionet e mikrofonit të radios, me kufje në vesh, ndoshta mund ta kesh shmangur pak këtë agresivitetin në shkallët e stadiumit, por në fakt kishte gjëra që nuk shkonin. Jo, ndoshta duke dashur të bëj një kritik brenda familjes, vurare që kjo pjesë mungonte edhe në këtë, si thonë tani, ndërkalljen e parë që dhatë për derbi. Vazhdoj të mbetem i mendimit që sado që janë të vlefshëm e numri 12 e tjere tjere, në mjaftë raste janë edhe të cenuse dhe pse jo prishës të imazhit që mund t'japi skuadra në fushë edhe në pikpamjen teknikë. Në këtë rast, për te atyre që përmendi Marini fillimisht, cilat nuk i kam përcjellë fort se kam patur kufjet në vesh, ajo që ishte dukshme është sendet e panumërta që i hidhë, karriget tyre që i hidhë është në fushën e lojës, sa që lojës ndërpërët dy herë, thjesht e vetëm për. Mirëmbrëma edhe Sokol Bulkut. Mirëmbrëma. Të pyesje pak për Tiranën, dha disa sinjale shumë të mira Tirana në këtë derbi apo jo? Është vërtet Tirana kishte një kontroll të lojës dhe një dëshirë, po nuk është se kishte më shumë se Partizani, pra thjesht kishte një lloj kontrolli të lojës, por që nuk mjafton për Tiranën, pra. Domethënë ne jemi mësuar që ta shohim Tiranën dhe më dobët dhe na bëri çudi që ishte më mirë këtë
këtë ndeshje, po prap ishte e luhatur, sepse pjesën e parë dha disa sinjale mbas minutës 25, ndërsa pjesën e dytë Partizani e vuri në vështirësi, sepse edhe gjendja fizike e Tiranës nuk është e mirë, por që do ta shtjellojmë më vonë. Patjetër do të kemi mundësi, po t'i urojmë mirëmbrëma edhe specialistit ton të Moviolës, Klajdi Kola. Mirëmbrëma. Klajdi, kë mund të quajmë episodin më kulminant? Episodi më kulminant patjetër ishte ndëshkimi i dy futbollistëve Rapaj dhe Idokës. Ndoshta duhet ishte ndryshe. Megjithatë, edhe të dy trajnerët patën ato ankesat e veta për fallat e shumë që u akorduan, por fallat i bëjnë lojtarët. U mundua hera herës gjyqtari Xhaja ta lejonte lojën të me këto fallat e lehtë, por ishte më tepër loj taktike faulla sesa loj taktike futbolli, do të thosha. Megjithatë, episodi që dy lojtarët prodhuan vetë, mendoj që duhet ishte menaxhuar ndryshe. Ndërsa ishte në vazhdim e atmosferës së përgjithshme të tifozërisë. Po, okay, vetëm tifozërisë, po të shkosh stafe teknike, edhe kur u futën në fushë, u munduan të ndanin njëri tjetrin dhe jo të zieshin, si shohim rëndom në derbi. Megjithatë, reagimi ishte i menjëhershëm, por do ta shohim edhe tek rasti diskutueshëm, do ta shohim. Mirë, përpara se të shkojmë tek kronika përgatitur si gjithmonë nga kolegu Kristo Thomaj, u njoh edhe me shifrat edhe të ndeshjeve të tjera të javës së 15 dhe me renditjen e pas kësaj jave. Pra kemi patur një Egnatia Vllaznia 3-0, Skënderbeu Erzeni 1-0, Kuksi Teuta 0-0, Dinamo Laçi 2-0 dhe Tirana Partizani 1-1. Renditja pas javës së 15 është kjo: kryeson Egnatia me 33 pikë, Partizani 29 me një ndeshje më pak, Tirana 22, Skënderbeu 21, Dinamo 19, Vllaznia 17, Kuksi, Erzeni dhe Laçi janë me 16 pikë dhe Teuta është në fund të tabelës me 13 pikë, por kujtojmë që edhe ajo ka një ndeshje më pak. Do të shkojmë njëherë tek kronika e derbit dhe më pas kthehemi të diskutojmë me të ftuarit. Kjo ishte kronika e derbit, do të nisim diskutimin, nisim me Arditin. Çfarë prodhoi ky derbi sipas teje, Ardit? Po tash i vë fat në fillim fjalës që prodhoi tension. Them drejtën, personalisht nuk e kuptoj pse me këtë formulë, me këtë ecuri që kanë ekipet, me këtë pozicion tabel, duhet ketë më shumë presion edhe tension se sa futbol. Mundësit janë që të paktën në 4 përplasje që janë, të luat futbol i bugur, tek e fundit nuk është fundi botës, edhe si kur ta humosh, po të paktën duke luat futbol. Kjo në eshen, dhe nuk e di, këtu u folë shumë. Ti si një ish Partizan, vërtet me ndo nuk është fundi botës, po të humbet një derbi? Po flasë, në kushtet, jo, e kam fjallën këtu, që përqasja që ti duhet kesh para neshës, nga ana psikologjike, nuk duhet shkosh i te ngarkum, sigur po luhet fati i jetës, apo është puni botës, po të futet me këtë mentalitet, ekipet, unë them që do ketë më shumë futbol dhe më pak tension. Përsa i përket asaj që u tha këtu për punën e tifozërive, është e vërtet që në dalim nga erët e tjera e kalu një qikë masën kësa radhe, por për të thonë gjitha të, mendoj që edhe lojtarët nuk ndimun shumë. Përsa erët e tjera kanë qenë më frenus ekipet në fush, përsa i përket sjelljes tifozërive. Pra ndimuan pak edhe lojtarët në sjelljet e tyre. Po themi në një mënyrë i hodhën në benzinë zjarrit. Më të duk Tirana pak më agresive në mes fush? Tirana më duk më agresive gjitha ne, për faktin sepse Tirana ndodhet në një pozicion që i duhet pa tjetër dalin nga një situatë jo e mirë që ka kalu. Për këte ndimoj pak edhe Partizani që më duk pak, jo nuk po them apatik, po ndoshta ka hyrë në një zonë komforti, ku e din veten që janë të fortë, e kanë siguru pozicionin në tabele, din që po shkojnë drejt aty play-outit, dhe sigurisht kanë edhe sigurin atë garancin që kanë i farë kualiteti më tepër. Po të shohësh gërë në barazimit, dhe më thënë, është vetëm një përmendimin tim, fillon nga një aut, dhe është një veprim individual i mbas, se me vërteja finalizon Keko, po është mbaja i që, dhe më thënë, duke pas edhe më shumë cilësi, Partizani ka atë garancin që i zhjithë dhe shumë deshe. Ja, ku e kemi, pra ja, tek është mbaja Murataj, e më pas Albert Keko që nuk ka bënë me të majtën. Këto janë shenjat një ekipi që është ekip me potencial për para, me shumë kualitet, dhe që këtë radhë, dhe më thënë, nuk ju desh shtrëngoj dhe ajë shumë për të arritë të barazim, nuk ishte nga ditët e veta më të mira, po gjithsesi edhe në ditët e të mirë, prap arritë rezultatë. Për të ri, arritë të marë barazimin. Marini, të duk që Partizani nuk doli dot në lojën e vetë? Nuk ishte mirë, e tha dhe Arditin, sidomos mes fush, unë mendoj që
kam parë një lloj tamponimi të Metës me Rapa në drejt për drejt dhe duke ditur që Rapa është motori mes fushës Partizanit, kishte shumë vështirësi. Gjithashtu Maget nuk u ngrit shumë vertikalisht. Mundua të ishte më i sakt në lojën defensive, duke pasur parasysh që kishin edhe një mungesë në qendrëmbrojtjes, kështu që i duhet një forcë, le të themi, përpara mbrojtjes që të balanconte çik mungesën e qendrëmbrojtësave. Zgjedhja me Metit pastaj si që në mbrojtës duke të treqen nga mes fusha, prapë ndikon të kjo dopsimi mes fushës. Unë do t'isha, ku t'i jonë, do më pëlqenë që më mi që të shikojnë djallë tri, si që luajti, si Janjeva që luajti me Dinamo dhe e justifikoi, se sa të spostosh një mes fushor që t'jep avantajet tjera në lojë. Do shtë afrika e mëgjesës e eksperiences një stadium i mbushur plot? Tani, vjet janë fituar derbi me Buxhela pa eksperiencë. Po hedh një hipotezë. Dhe Buxhela pa eksperiencë ishte edhe ke fituar derbin për diem tri. Kështu që Buxhela kishte pak më shumë ndeshje në këmbë edhe minuta në këmbë deri te derbi, kam përshtypjen. E kam fjalën te Guxhi, djalë i ri për djalë i ri. Tash Buxhela është më vogël se Janjeva që po flasim si moshë. Marrit edhe nga karakteri, ton se ti e di shumë mirë këtë pjesë. Se edhe drejtori sportiv. Po mungoi Guximi, pastaj është temë tjetër. Megjithatë, domethënë këto elementët e mes fushës e dobësuan. Pasaj, t'ju them të drejtën, unë mendoj që Bincuka, pavarësisht se ka shënuar disa gola, në konceptin tim për rolin e sulmuesit duhet të jetë i fundit në hierarkinë e sulmuesve që ka Partizani. Se të mbash në stol. Edhe pas Mensa? Edhe pas Mensa. Për karakteristika edhe pas Mensa. Kush ka luajtur futboll dhe kupton shumë mirë për karakteristika, për karakteristika. Dhe nuk është ndeshja e parë që stonon. Sepse nuk i jep asgjësi sulmit, nuk mbron topin, nuk di të dribloj, nuk do të sjaruar për publikun. Për publikun pra apo ti janë elementet që po përmendun. Që nuk bën atë që në sulmusin që mund ta bëjë repartin vetëm në atë momentin që luan vetëm. Tu bën ndryshimi kur fut mba, domethënë me 2-3 element, paktën i jep forcë fizike skuadrës dhe e treq përpara. Sepse edhe ai veprimi aty vjen për shkak të forcës fizike. Tani, kur nuk e ke për 60 minuta një lojtar që ta bën këtë, normal që do vuesh, se ke dhe mes fushën, se për fillon atë të mes fusha për të bërë analizën, atëre rrjedhimisht pëson dhe pak presion nga kundërshtari. Nuk e ka cilësit si lojtar, thua ti? Apo nuk është në formë ose... Ka vetëm jarën forë që është lufta në ajër. Për pjesën tjetër cilësive, ta që shikoj largë sulmues të tjerë. Kjo është opinioni im si ishtë sulmues. Dhe që jemi tek emrat e përveqë. Për sëri protagonist bëhet Hasani dhe Keko. Hasani është garancia e Tiranës të moment, është i vetëmi lojtarë që mu të bëjnë ndryshime repartin e sulmit. Për posë eksperiencës edhe sigurisë që ka, që e jep, le temi, mosha që është drejt maturimit, sepse dhe i nuk është asë shumë i ri, po asë, le temi, në vitet kur është në kulmin e maturimit, është pa pikërisht mosha që fillon maturojë dhe sulmuesi, duke ditu që vinde nga i dëmtim, ka sakrifikuar dhe ka qenë më i mirë repartin e sulmit, në ndryshim nga shokët e tjerë të repartit që nuk akoma nuk po ngrihen lartësinë e asaj që i kërkon emri që kam pasur dikur, edhe këtu i referohem Abazajt edhe Latifit. Por, përveç Hasanit, do të thoja që pash më shumë dëshirë, jo më shumë kualitet. Dëshirë Tirana mu duk më... Pra një hapë më përpara... Donde diçka më shumë në nivel dëshire. Kjo pastaj mund të lidhe më të gjitharë, didi që Partizani është në një zonë komforti, ndryshime, ka më pak presion, ka më pak presion, sepse Tirana do që... Po treni fundi nuk mund të quajmë, se me formulën, me këtë formulë të që kemi marrë vesh që tren fundi s'ka më, ka trena që kalojnë çdo javë. Përsa ko kalon treni çdo javë janë në rregull. Nuk e kuptoj, me gjitha të është opinioni im edhe nuk po të gacmoj. Ok, po them, trenat kalon çdo javë me këtë formullë. Kështu që jemi në rregull, të fune trenit. Për të kundështuar, një ekip që është në super form dhe që shkon deri në maj dhe të lë 20 pikë mbrapa, dhe të dvi kjo ekipi që është 20 pikë mbrapa dhe të të mundi pasaj? Ok, atëre, 2 muajt e fundit kalojnë në formë të jashtë zakonshme sportive, ta zëmë, po sepse ne po flasim për supozime. Atë supozojmë që 2 muajt e fundit, kjo ekipi që neve s'na pëlqenë sot, kalojnë në super formë edhe formula për mua është... Keko duhet të luaj titular. Duhet të luaj titular. Unë personalisht e shikojmë shumë një numër 9 të sa një... Në vëndë të kujtë për shumë? Ate di... Po pra që ti thua? Po unë se jam trenere. Po ti po e thua, duhet të luaj titular? Unë duhet të luaj titular, për opinionin tim, Keko duhet të luaj titular. Se si e zgjidhin ata, me luaj me 2 sulmuesa, me 7 sulmuesa, apo me 3 sulmuesa... Ore për ta plotësuar,
the... Kjo është një pyetje që mund të bëhet një trajneri në vend kujt lut luaj, edhe unë jam trajneri i Partizanit. Po ti kur thua duhet luaj titullar. Pa më pyetë. Njëri do ta lër jashtë. Po të lë jashtë atë që është jashtë forme. Po jep një këshill për kolegun. Bicuka është jashtë forme. Lë Bicukun atë Lykeko për momentin. Pastaj. Meqense më folën për Sulmusat, se në një herë do t'i referohemi edhe deklaratave. Dje dëgjoj deklaratën e drejtorit apo trajnerit se jo, trajnerit. Trajnerit drejtor. Që thot Cara ishte i pamundur thot, por ne e lejuam për shkak dëshirës që kishte për të luajtur. Si ta kuptojtë se që kishte e mundur dhe kishte dëshirë Cara që kështu. Në shtypin e shkruar kështu është. Cara komgulte që ishte në e përballonte pra që ishte mirë në formë. Kjo është nga ato pyetjet e tjera për t'i dhënë përgjigje në vend kujt duhet luaj Keko. Prandaj ta thash. Meqense ka lojtar që janë të pamundur. Pra në vend të Carës duhet ishte Keko. Po më thënë një emër, tash Bicukun. Po ta thoi që fillim, s'kishte pse na lodhje kaq shumë. Ta thash Bicukun fillim, pastaj të mora edhe Carën që paska qenë i pamundur, se unë se dija që ishte i pamundur. Ju referova deklaratës. Domthonë ja dy u bën dy lojtar që në vend kujt mund të luante Keko, ha? Të gjitha dy emra. Pastaj qoftë do të ta fuzim me shumë pastaj. Mirë. Sokol, ishte vërtet kjo një mangësi shumë e madhe e Partizanit, fakti i mungesave në mbrojtje të rëndësishme, pra edhe këto le të themi sajesat që u detyruan të bënte. Jo, nuk mendoj se Partizani pati probleme tek reparti mbrojtjes dje. E filloi pak keq në mënyrën se si ishte rreshtuar, 4-3-1-2, kur dy sulmuesat nuk po shërbeheshin nga mesfushorat dhe gjëja që i mungoi më shumë Partizanit ishte filtrimet e topit ke zona e ndërmjetme, pra zona midis mesit fushës Tiranës dhe mbrojtjes Tiranës. Aty edhe Rapa, edhe Taipi që bënin rotacion me njëri tjetrin nuk po filtronin topa për sulmuesat. Dhe kishte manovra Partizani pjesën e parë anonte nga krau djat ku Hadroi kombinonte me Muratën që është për t'u vlerësuar, nëse tha Maget që nuk kishte në fazën ofensive, por i mbajti ekuilibrat shumë mirë, vrapoi pa fundësia i si Murataj edhe Rapaj dhe Hadroi që vinte nga dëmtimin. Pra Partizani mbasi psoi golin me në pjesën e parë, doli në rreshtimin kokën kokë si Tirana 4-2-3-1 dhe po prap Bicuka me edhe Cara vinte nga dëmtimi dhe normalisht trajneri Partizanit pjesën e dytë bëri ndryshime po në sulm, pra të tre lojtarët e sulmit ai i ndroi. Dhe mori ato frytet e pjesës dytë, pra Partizani ndryshoi shumë pjesën e dytë. Mbaj pra, dha frymarrje. Pra mungesat e titullarëve në qendërmbrojtje thuan nuk ndikuan kaq shumë sepse kanë përshtypjen që ndihmoi skuadrën edhe të dal. Unë nuk e pra, pash. Pra të nis manovrën. Hadroi, ai më fal, Mehmeti, pavarësisht se ish, nuk ishte në pozicionin natyral, gaboi 2-3 veprime për të mbajtur linjën ose shkonte tek ke Sembea, po prap Tirana nuk rezikoi në ato raste. Tirana golin e shënoi nga një gabim i dy mbrojtësave ke Hasani. Dy rastet që janë aty para portës, një rast ishte nga një goditje standarde Tiranës që harruan atë lojtarin Najdovskin aty. Pra do të them që Partizani vuajte më shumë ke pjesa ofensive, ke lojtarët sulmues dhe është e drejtë ajo që tha Arditi, kanë potencial shumë të madh. Por në të gjitha ekipet, struktura duhet të ketë vazhdimësi, sepse po shohim shumë hyrje dhe dalje. Nga për shkak dëmtimeve, të detyruara nuk është se po. Por si ekip Partizani, unë shoh shumë të fortë dhe është konkurent, bashkë me Egnatjen, domethënë aty ku janë me drejtë zotit. Tani unë dua të shkoj tek Malota, me që e kam këtu fatmirësisht, të ngacmojmë pak Marinin, Malota. Ka që i letë është ky Bicuka për ta mbuluar si sulmues? Jo, sulmues nuk është i lehtë. Ai e përmeni një pikë të fortë që ka luftën në ajër. Por jam i thjeshtë mendim me Marinin, me drejtorin që mbaje është një për mendimin tim gjithmonë si mbrojtës tani. Është një lojtar më me potencial, më i fortë. Tani pa nuk e diskutojmë fare neve se ka treguar vete, po me që Marini ka një 2-3 rubrika që nuk e di pse i sulet. I sulet, po kritikon Bicukun me opinionin e ti dhe me që të kam këtu, thash po e shfrytëzoj rastin për zbuluar pak më shumë. Shiko, unë mendoj. Më fal pak Ardit që pyet e Malotën, sa kollaj e mban një, jo pyet e ti, sa kollaj e mban një sulmues që s'di kur të kthehet? Sa kollaj e mban ai? S'ka nevojë ta mbaj fare. Nuk ka nevojë fare se mund të kthehet. Ja, më e thjesht ta fare. Është normalisht është më e thjesht në markim sepse Partit erdhen.
ai, dhe më thënë, ok, si lojtar nuk është i keq, por ka shumë gjërë që mendoj që i mungojnë një sulmuesi ta marrin një sulmuesi të mirë. Ndryshe nga Mbaja. Okay. Po të flasësh me gustot e tonit, unë e di që sulmuesi do të jetë i kompletum, depërtues, finalizues, i shpejt. Shumë karakteristika nga këto atje edhe mund t'i mungojnë. Mm-hmm. Po kam përshtypjen që zgjedhja e tij si lojtar formacioni bëhet në bazë të zgjedhjes taktike të trajnerit. Sepse mund mos jetë shumë realizues, mund mos jetë lloji sulmuesi siç thot Marini që bën repart në vete. Mm-hmm. Por është sulmues shumë taktik duhur... për trajnerin. Mm-hmm. Nuk kam pak të derbi në stadium, e kam pak atë, kam pak një derbi para këtij atë që fitoi Partizani në limit dhe e kam pak në çdo aksion që ndërtohet në lojën Tirana e kam pak poshtë linjës topit. Domethën, nëse mund të bëhet një krahasim, Bicuka te Partizani është pak a shumë se cikalleshi te kombëtarja. Që ndoshta nuk pritet që të shënoj gola, të jetë finalizues, por për nivelin e pressingut që ushtron, dhe nga ana taktike është gjithmonë i sakt në vendin e dur, ashtu si e kërkon trajneri për disa ekuilibra. I mungojnë gjona të tjera, por mund të jetë zgjedhja e trajnerit për ato karakteristika që ai ka, ta. Që aty trajnerit i bëjnë më shumë punë. Jo detyrimisht të shënoj. Në fakt, Ignatos dy gola Bicuka i ka shënuar. Mendoj që në të dyja ndeshjet. Mendoj që dhe janë dhe dy faktorë që ka të që ndikojnë tek një futbollist. Domethënë stërvitshmëria, çka Mbaja ka qenë i dëmtuar me Sadion kohët e fundit. Po, patjetër. Dhe karakteri normalisht, kështu që nuk do të hy më thellë te kjo pjesë, kështu që mendoj që këto janë dhe dy faktorë kryesorë sepse Bicuka ka lozur për unë. Fakt mirë. Nuk e di pse je gjithkohë domethënë që buzqesh. Jo. Po të pëlqen biseda? Apo? Më pëlqen se duhet që edhe në klub ke Partizani s'kam për të bëhë analizën ka gjatë. Se duhet se lujtën dy skuadra dy. Mirë. Në derbi. Tirana, Fatmir. Jo Tirana, më derbi, jo Tirana. Ahmada ju shfaq pak i mërzitur në fundin e ndeshjes. Në përshtypje përgjithshme, me aq sa kuptoj nga kjo lojë, duke që Tirana ishte më mirë sa Partizani dhe meriton dhe më tepër. Në qofë se më lehot, futëm të rrenë teknik duke përfituar nga mungesa e muqës. Po të dhali Arditi, Koli edhe Toni. Ato e që Tirana krijoi një loj përparësie, sidomos në linjën e djatë, për arsye të paktën me aqë sa arrita të ledzojëm, për arsye të një rreshtimi jo fort sakt mes fushë Partizanit. Më thënë, rapaj që duhet ishte në atë krah, normalisht dhe logikisht ku shef rreshtimin e formacionit, kishte më tepër idenë për t'ju bashkangjitur veprimeve të Taipit aty për të krijuar diçka mes linjave. Kështu që krahu djathtë do ka u pa si rradh herë në mbështetje në sulm bash, duke ditur pastaj që aty është zonë që vepron dhe Hasani. Dhe kjo më duk një lloj deficiti. Tek Tirana përgjithsisht pati soliditet në lojë, me përjashtim fund fare që mu duk një lloj aventure kur u hoq meta nga fusha e lojës edhe ju dha shumë më tepër përparësi i sulmit, u fut dhe Kajna edhe më duket sikur ekuilibrat lëvizën. Po përgjithsisht nuk është thjesht punë dëshire, më duket që ndoshta edhe çështje forme, disa prej futbollistëve të Tiranës që në vimësi kanë zhgënjur gjatë kampionatit, më duket diçka më ndryshe. Duke filluar nga Doka, duke kaluar tek edhe Abazaj, edhe për vëdërvjellësi, jo për cilësi loje, edhe Latifi më duket pak më ndryshe. I prisi ndryshimet pak më herët tek Tirana. Tirana, jo. Duke qenë se tash edhe je, loja kishte një lloj soliditeti dhe përderisa ata nuk suan, nuk kishte pse të ndryshonte. Edhe mos harrojmë edhe një gjë që unë besoj nuk gaboj, është i vetmi rast që ka padur Partizani që e shfrytëzoi për çmuar. Tirana kishte mundësi jo, për të mbyllur. Jo, të pyeta sepse duke dhe Latifi dhe Abazaj u zbehën në pjesën e dytë edhe ndoshta një freskim mund t'i bënte mirë. Them, në total si skuadër, më duk e plot, me aq mundësi cilësore që ka. Mirë, për folur pak më në përgjithësi, Ardit, të duket çudi një Tiranë 11 pikë larg kreut? Ose arrim që kampionatin e kaluar e mbylli me 0 pikë larg kreut? Jo, çudi është.
nuk pritej kështu, duke u nisur edhe nga emrat që ka. Mënyra se si është për mua ekipi në fillim sezonit është jashtëzakonisht ekipi mirë. Situata si kanë ardhur deri këtu, problemet janë më shumë se kanë përshtypjen, që janë më shumë se sa shohim ne në sipërfaqe. Që i din ata që janë aty në klub. Se nuk shpjegohet ndryshe, domethënë kjo lloj ecurie. Një ekip që vjen nga një titull i humb me pikë barabarta. Një ekip që nuk ka pasur një ndryshim struktur nga ekipi që kishte, përkundazi është forcuar me element. Nuk shpjegohet, domethënë. Më mirë e din ato që janë aty mrena. Ajo që shifet që është nga jashtë, domethënë që emrat nuk i korespondojnë fare nivelit që ka treguar këto javë. Në fushën e lojës. Kolesi, elementit që duket ndoshta më dobët tek Tirana, ndoshta faza e sulmit edhe pse statistikisht janë golet e psuar, që duket sikur janë defekti më i madh. Po tani po ta marrim nga kjo që emrat janë, po nuk po japin atë që duhet. Tani un këtë se kuptoj dhe nuk m'jep njerëj shpjegim ose do të jemi të sinqertë dhe të flasim hapur. Tani presidenti është ulur me trajnerë me drejtorin sportiv dhe ka bërë ekipin në ver. Dhe ka thënë, duhet ky, dhe ai ka rënë parimisht nga ana financiare. Tani, gjithë e dimë që kemi luajtur futboll, teknika nuk vdes kur. Latifi, Abazaj, nuk kanë harru me triblu, ose nuk kanë harru me godit portë. Edhe kur janë në formë, pra, janë form, mund ta bëjnë diferencë. Tani, kush duhet i sjellë në formë, nuk i sjell presidenti. Kush duhet i sjellë? I sjell stafi teknik, pra. Prandaj Tirana është në fazë tranzicione, sepse ka ndryshuar stafin teknik dhe akoma është tani. Vërtet, un pajtohem që lujti kishte dëshirë, luajti më mirë, po tre raste bëri Tirana. Golin e parë dhe dy raste sa filloi pjesa e dytë. Tashi po u kënaqem ne me tre raste, atëherë çfarë mund të themi? Dhe pra, është në fazë tranzicioni dhe po mundohet që të marrë veten nga ana morale, psiqike dhe fizike. Mund të jetë pra, një pikë nisje për Tiranën. Shpresoj sepse ishte ndeshje shumë e rëndësishme. Kashi një potenciali ose një ekipi shumë të fortë, siç ishte Partizani. Shpresoj dhe uroj të jetë piknisje, por që unë nuk e pranoj, e tha Fatmiri, Doka pjesën e parë ka dalë dy herë, një herë krosoi që e gjyti Latifi me kokë dhe një herë u bë goli. Pse lojtarët e Tiranës nuk dalin, mbrojtësa nuk dalin përpara, më nuk e kuptoj. Pse? Pse kush do ta sjellë Dokën në formë, se nuk e kuptoj tani. Së di, kush do ta sjellë? Do ta sjellin tifozat apo presidenti? Pra duhet punohet që këto lojtarë të vinë në formë. Është të them nga kjo është mentaliteti ofensiv i Bulshit, sepse një njerëz që thotë këtë ka parasysh një futboll ofensiv, që të ngresh mbrojtësat e krahut, shkojnë lojën ashtu si kërkon ai. Sepse sulmuesat fizike do të kesh dhe mentalitetin për sulmuar. Po tash nuk e plotësojnë sulmuesat. Në këtë moment ndoshta e kanë frikën pak për sulmuar ashtu siç duhet, sepse kanë pas edhe në mendje disavantazhin që thiel humbja në derbi. Mos harojmë që po ishte po ishte një humbje në fakt. Do ishte disavantazh i madh se psikologjikisht do rëndoje skuadra, sado që të këmbët vazhdojnë të vrapojnë. Vinte edhe nga humbja me Erzenin, pra. Ashtu siç mund të ishte në rast se do kishte ndodhur le të themi sukses më i madh, si fitoria. Do të kishte marr, do të kishte rritur më shumë psikologjikisht dhe këmbët na njëherë ti e di që kur mendja është e çlirët, edhe këmbët janë të çlirë. Ne kishte zgjedhur një strategji që po e priste Partizanin, kupton? Dhe ashtu si që kombëtare e jonë ban brojtësat tonin, ban statik, pra nuk i fut ke faza ofensive, sepse e zidh me sulmusat, ne po themi që sulmusat nuk janë formën e durë. Pra do ndihmuar edhe nga ishte i dukur. Sepse çan dohet, përveç krave që nuk ndihmojnë, unë shoh në mes fushor Tiranës që të shkojë përpara, të sulmoj vertikalisht pa top, pra të bëj lëvizje pa top, ose të shkeli 16, kështu që i bi barra Hasanit tani. Prandaj po them që fatmirësisht që e kanë dhe Hasani. Po, shumë dhe diçka. Po, pa tjetë fatmirë. Me që u përmënd Hasani, sepse duhet që të marim fund dhe spekulimet që thanë që ushtirë, si kur ka qenë i dëmtuar për të kryuar. A, për të kryuar një loj kurthi në një farmërë. Dhe këtë e them për thënë edhe cilësit e ti, jo tjerë si futbolist, po dhe si njeri. Si njeri. Di, dhe kjo mund të mund t'i dhe zyrtarës, në tonë, di që futbolisti gjatë sa jave që kaloi, ka qenë edhe në Kosovë për të trajtuar. Dhe dëmtimi, në qofë se zgaboj me Niski Brëndshëm, ka qenë me shumë riskë. Sa që, si tu është, për kundër dëshirës ti, është urdhëruar që në momenti që do të ndjej shqetësimi më të vogël, do të lërë fushën e lojës. Po ajo që bëri përshtypje dhe që e vlerësoj si njeri,
është fakti që kemi përpara një futbolist vërtet profesionist. Dhe që si thua i bën hyzmetin punës, sepse nuk pretendoj që ai të dojë një klub më tepër se sa vetën. Aq më tepër duke patur parasysh që lojtarin fjalë është si thua në xhirën e merkatos Tiranës. Dhe një futbollist i tillë fare let mu zgjidhe komoditetin e shqetësimit të priste, tjetër, sepse mund të rizikohet karrierët. E, spikullime në këtë rast është ka gjithmonë. Tani, kjo është drejtë që thot Fatmiri, dhe për këtë vlerësohet. Po unë di që kena pasi finale kupe, dhe mbrojtësi Dede ka qenë me krociatin e këputur, dhe ka bërë injekcion dhe ka luajtur atë neshë 90 minuta. Pra, këto janë sakrifica që i bëjnë gjithë, nuk është se ai është profesionist, është super profesionist. Dhe për këtë, do më thënë, duhet një falenderim shumë i madhe edhe e fizioterapisti. Nuk është rasti parë, ka shumë raste të tjera, por nuk mund të themi të gjitha. Mirë, dua të pyes Renaton tashmë, si spektator, midis këtyre dy skuadrave, si i shef në garën për Final Four, tani se nuk themi dot më për garën për titull, se kemi me sele të tjera në fund të kampionatit. Po... Këtë do dohet shmangja ti, për shumë? Nga Final Four? Në një ndeshje finale, në Final Four. Do dohet shmangja Tiranën, sepse është i vetmi ekip që vjet nga ka mundur, pashtë i se finale në morem ne, fituam në finale në kupës, por nuk e di, do më thënë, Tiranën nuk do dohet në Final Four. E ke kështë si macet të zez? E kemi, sigur e kemi si macet të zez, pashtë i se këtë vit ne mundëm. Do më thënë e... Por janë akoma dhe të ndeshë të tjerë, nuk i bjetë, por... Edhe nga njerë është edhe psikologjike, pra është pikërishtë Tirana që Renato Malota do të shpanë... Do janë rëmë bojën matës, pa. Si? Do janë rëmë bojën matës. Po, do t'alë. Por jo, do thoja... Ne nuk është se kemi frikë ndo një ekip, sepse kemi të rëguar dhe për të rëgojmë nga ndeshë që... Po i dominojmë gjitha ekipet, kështu që... Por, me që ishte kjo pyetje, do thoja Tirana. Mirë, ka gjithmonë ekipe më të bezdisura, mund të themi shumë. Ndoshta jo që të fusim frikën, po që ndoshta janë pak më të bezdisura për çdo ekip tjetër. Mirë, Klajdi? Atëre, Jurgjin Gjaja, gjyqtari kryesor i takimit, ndërkombëtar i Kolegjumit Tiranës, ndihmuar nga një tjetër ndërkombëtar në teknologji, Bastari. Është pretenduar për shumë fallet e Gjajës, po më shumë se fallet e Gjajës kemi parë karikët e hedhura nga tifozët, megjithatë kalojmë me njerë të kë Moviola, është momenti parë, ku Gjaja, ndodhur mjaft pranë aksionit, ka vërshëlluar për faul. Është gjyqtari që është në vizë, është shumë afër dhe e ka vlerësuar që fauli ka qenë jashtë zonës. I vetëm diskutim tu ka qenë fauli është jashtë apo jo, sepse me krahun e majt, futbolisti mbrojtës i Tiranës e ka trequr në banë dhe treqja është bërë jashtë edhe pse futbolisti ka qenë brenda. Pozicioni i gjyqtarit më bën të jap të drejtë atij për vendimin për faul jashtë zone. Sistemi varë nuk ndërrujnë këtu sepse gjyqtari është në linjë. Ka një treqim e kraun e majtë nga ne mbrojtësit. Rasti më i diskutushëm pastaj është ky moment, ndërrujnë nga Rapaj, komplet jashtë kohë. Reagimi i dokës në momentet dytë, gjyqtari i ndodhur pranë, afrohet me njerë, i shikon të dy futbolistët, dëshme kartonë dorë për Rapajnë, për ndërrujnë e Rapajtë. Mendoj që nuk duhet të nëzitoj duke për të nëzirë kartonin, edhe pse është evident kartoni verë, sepse reagimi dokës pastaj ka bërë që do shta të ezitoj për të nëzirë kartonin e dytë verë për Rapajt, dhe mendoj që në këtë moment të dy futbolistët duhet të ndëshkoj me karton të kuqë. Përshkje dhe jo sportive. Kemi dhe një video tjetër, që qarkullon në përjetet sociale nuk është shumë e ishme për ta transmituar dhe prandaj nuk e transmituam, ku një fjallor fyës nga anë e futbolistit të Tiranës, dhe për këta është suet të dy... Do jenë objekti Komisioni Disiplinës? Pa tjetër do t'jenë. Nuk ndërrujnë sistemi varë për atë pami, sepse gjyqtari është shumë afër dhe e ka në vëzhgim situatën. Mendoj që ka dashur të shpëtoj derbin në Thojnësa, por... Nuk ka shpëtuar veten, sepse derbin e ka shpëtuar, po veten nuk e ka shpëtuar. Dhe i pesme njëshe ju gjinxaja ka qënë? Lutëm... Po. Ma tere, pse se shpëtuar derbin? Ka gabuar të shpëtuar derbin. Me shpëtu derbin,
Se derbi duhet detyrimisht të mbaroj një ditë. Absolutisht, ka menduar thash, por nuk ka shpëtuar veten. Pra, është gabim i gjithë. Kjo është hipotezë, nuk është se thonë që çfarë thot Klajdi. Jo, jo. Shikoj. Dhe plus ai nuk po thot që ka bërë mirë. Shikoj. E tha ka bërë gabim. Jo, ajo nuk diskutohet që se është e dukshme, nuk mund të jetim hyj syve spektator aty publiku, çuçi. Mhm. Megjithatë, në një herë kur kemi qenë në fush, nuk kemi dashur të nxjerrim lojtarët jashtë për shkak të atmosferës. Të krijuar stadium që do të thonë futboll tifozat vin për të parë futboll, jo për të parë futbollistë që dalin nga fusha e lojës. Megjithëse këtu të duhet, megjithëse këtu të bëjnë karate futboll. Megjithëse në skenë rregullore, megjithëse në këtë moment futbollistët kanë dalë lojtarë nuk është dashur të dy. Lojtarët kanë dashur të dalin të dy për jashtë, kështu që po më lutem çike thën gjyqtarëve kur të kanë nxjerrë me kuqe. Ku ka dallim? Mos më nxjerr të mos prishim lojën. Jo, ashtu si thua dot. Të dy lojtarët jashtë. Po, po, të dy për karton të kuq. Po reagimi, nuk mund të kapë sa fitën dy lojtarë për fytyrë. Të dy, edhe Rapa, edhe Doka. Shkepa, çfarë nuk të shkon? Po më shkon se ka një ndërhyrje teknike je. Po, që e erdi me karton të verë, gjaj. Dhe pasaj zihen të dy, po. Dhe marrin të një ndërhyrje. Po pra e tham që është gabim, duhet merrin të kuq të dy. Duhet merrin të dy të kuq, jo të dy të kuq, më duhet. Po patjetër dy. Unë marr të verë për atë reagim të. Jo, më të dy, po. Ti merr. Më fal, jo. Të verdhën po dërhyrën dhe verdhën për reagim. Po pse ai veprimi Dokës ti mendon që nuk meriton të kuq? Ja ta shpjegojmë teknikisht ky gjërtha. Teknikisht veprimi i parë është kartoni i verdhë. Fall kartoni i verdhë për Rapaj. Reagimi i Dokës, fall kartoni i verdhë. Apo jo? Jemi dakord? Po, për Dokën. Mbaruan të dy, fall kartoni verdh dhe kartoni verdh për Dokën për reagim, dakord? Tu jemi teknikisht sa. Ky nuk tani këto kacafytjet, me duar në fyt, me duar në kokë, çfarë janë? Janë ja, pra, janë dy kartona kuq. Dhe për më tepër, mos harroj mesazhin që e filloi Marini dhe e përfundove ti, Fatmir. Po flisim për dhunën. Pikërisht për dhunën dhe për mënyrën se si duhet sillet tifozeria apo dhe lojtarët në fushën e lojës. Në momentin që shihet nga lojtarët, çfarë presim nga tifozeria? A veni rregulla treshi këtu tërëse. S'ka rregulla treshi, ma. Ai gjest, nuk është karton i kuq. Megjithatë, nuk është ai karton i kuq. Ato këtë rregull treshi, ato e filluan para se ne filluam ndeshjen. Aty nuk ka filluar me von, ka filluar me vonesë ndeshje për tifozërinë, s'kishte të bëte me lojtarë. Pra, dakord, po shiko, shife pak, të lutem. Skena normale janë këto, nuk janë për kartona të kuq? Shiko, më kujtohet një rast, tani që po e shof, edhe duke marrë parasysh ndërhyrjen edhe reagimin. Në një derbi tillë, Koli do ta marrë mend, ka pasi ndërhyrje të një lojtari brazilian që kemi pasur në Brashini, ndaj Devi Mukës. Pa. Dhe më thënë, paka shumë e njëtë me këtë, vetëm me një diferenci që... Që nëmbrojtë. Po, që ndërhyrja ishte shumë më brutale se sa kjo, dhe reagimi ishte, dhe më thënë, nga ana e Devi Mukës, ishte i menjëhershëm, edhe me thonë drejtën deri diku edhe justifikum, sepse ndërhyrja ishte kontra karrierës. Nuk ishte si kjo, ishte në ato ndërhyrje lart, ndërpresin karrierën, domethënë. Dhe gjyqtari ka qenë rrec. Nuk kujtohet gjyqtari, po di që i kanë nxjerrë me të kuqe të dy. Domethënë, hall ti nxjerrësh me të kuqe të dy, hall ta bosh, domethënë. Pra, një ndikon kuptim që këto shfaqje duhet të ndëshkohen edhe bie rregullores drejt, nxjerrë të dy me të kuqe dhe marrë punë. Atëherë teknikisht rregullore ato debatet. Dakordsojmë ne që ata duhet të kishin dalë, po mund të vlejë edhe ky arsye timi tjetër që tha Klajdi që ka menduar ishte që ta ruaj pak të themi derbin pa përjashtuar lojtarë. Ndërhyrja. Po. Nuk është direkt për të kuqe? Jo, është për karton të verdh. Pse? Sepse nuk ka ndërhyrje me taka. Ndërhyrja është bërë me pjesën e kofshës. Ndërhyrja është e verdhë klasike. Ja, e shikojmë. Është e qëllimit, por nuk është. Ka shohim edhe një herë me që ka dyshime Fatmiri. Qoftë ajo e kuqe, ndahen nga kacafytja. Qoftë ato ndryhyre janë të kuqe, neshet marrën me nga 5 lojtarë. Ja, ja, kjo është bërë me pjesën e sipër me të gëmës dhe jo me pjesën e takës. Në me shtyrje me forcë. Kështu që një rast tjetër Gerta sepse nuk më mirë mos i transmetoj më këto pamje. E kalojmë. Edhe lojtarët vetë kur i shikojnë, edhe lojtarët vetë kur i shikojnë nuk më merr mend se do ta bëjnë më këto gjë. Vazhdojmë. Kështu që një rast tjetër që është pretenduar për 11 metër nga ana e Partizanit, është kjo prekje topi me dorë nga ana e Najdovskit brenda zonës. Distanca midis dy është prekur topi me dorë. Distanca midis dy futbollistëve është shumë e afërt dhe UEFA FIFA ka sjell udhëzim që futbolli të bëhet sa më natyral. Pra, mendoj që këtu nuk kemi të bëjmë me shkelje, pra me penalti, sepse distanca është shumë e afërt dhe Najdovski nuk ka mundësi të treqit ose të kujdeset për pozicionin e kraut. Dhe kjo prekje topi me dorë konsiderohet. Po nuk rrit vëllimin e trupit kështu Najdovski? Po nuk e rrit sepse nuk ka mundësi që të reagojë. Malota është mbrojtës dhe
dhe Beqiri ka luajtur gol. Ai është kështu. Po nuk ka mundësi ta heqë dorë. Protokolli thotë edhe shumë zhvillim. Dhe shumë apo nuk është ky hapje vëllimit, sepse ai është duke dalë nga zona. Është duke vrapuar. Po nuk e ka krahun lart. Po ta shikosh nga poshtë vetë krahun lart. Një krah nga lart nga poshtë. Është tjetër gjë që është distanca, jam shumë dakord. Po të thuash domethënë që tani si ka krah atë natyrale. Distanca afër bën që futbollisti mos ta ketë trupin në kontroll. Pra mos të ketë krahun në kontroll, nuk e prek qëllimisht topin me dorë në këtë moment. Pra, po të vrapoj ai me duart lart, domethënë nuk e ka dot në kontroll që ta humbi dorë. Ka qenë ta bëjmë pak ta lidhim me debat me Klajdin sepse ja kanë përsëritur edhe një herë tjetër, edhe një herë tjetër në studio. Më kujtohet një episod vjet dhe mban mend shumë mirë Malota, penalltia e Ignatias në me Partizanin me Bitrin, që ishte me kurriz, Bitri ishte me kurriz shumë afër nga Malota edhe u dha penallti. Sa ti duhet ta sankcionojmë prekjet me dorë, a janë penallti apo s'janë penallti? Kjo është pjesa më e diskutueshme në gjithë botën tani, jo vetëm prekjet. Tu është aty s'është. Ne nuk po gjejnë dot. Tu ka volum atje, s'ka volum. Shiko. Mendojnë këtë rast. E marr mend besoj Malota. Nuk do të një zgjidhje as UEFA as FIFA. Kanë qenë mendoj dy raste të ndryshme sepse topi që unë në penallti që dhan pro ndesh ka qenë duke shkuar në por, domethënë. E godita unë. Dërsa në këtë rast, shiko, topi që goditet ti, lekishit ju ishit 10-11 metra larg nga porta njëherë. Vetëm me pas. Ishte fall për ne, edhe godita unë. Okej, pa kërcika. Shumë afër. Ky moment është moment tjetër sepse po ta shohësh Najdovski, do të largoj topin. Është shumë afër, por ka qenë dora shumë e hapur e bitit aty, ndërsa kur do të largosh topin nuk i mban dot duart. Po është sa më natyral. Nuk i mban dot duart. Do kërcesh, me dorë. Po jo, do kërcesh. Dora nuk vjen nga lart poshtë, vjen nga poshtë. Është natyra futbollistit që kur kërcen ose ashtu do japësh duart. Po ta shikosh nga ana teknike dora. Duhet drejtimi topit ndryshon. Tani ajo po të kisha dhënë penalti nuk është se do bëndeni më kap. Po pikërisht është distanca shumë e afër dhe nuk gjatë apo sa i lloj mos jep ai duke jam shumë dakord me kriterin e distancës që duar nuk janë dhe kanë rritur vëllimin. Po sigoj Greta teknikisht dora ka. Nuk ai është kështu. Ja ta shpjegoj teknikisht. Teknikisht pa duar nuk kërcen. Teknikisht dora ka ardhur nga poshtë lart. Nuk është se ka qenë lart dhe un kard në vrapim e sipër nga poshtë lart. Mirë, mirë, patjetër. Domethënë është kjo që thon, domethënë edhe po t'jepej nuk do të thoshte njëri jo. Po të jepi do bëj më shumë diskutim se nuk u. Do hapte më shumë polemika, po kepe. Do t'jep më shumë polemik. Protokolli. Por gjithmonë është shumë e diskutueshme. Po pira ka vetëm me dorë. Tani, përpara se shkojmë te kronikat e tjera, dua të pyes pak Arditin, duke qenë se Abil Alia je ke pas shok skuadra apo jo. Si të duket si trajner? Duke e njohur ndoshta edhe më mirë. Është ai armri që ke njohur ti apo është një armër tjetër? Është identik ai që kam njohur si lojtar. Ka të njëjtin qëndrim edhe si trajner. Si na e përshkruan? I qet. Është një qetësi që aty, domethënë, si lojtar, të jemi sinqert, nuk e ka ndihmuar shumë. Duhet të ishte çik më agresiv. Kurse mendoj se si trajner do ta ketë armë të fortë sepse edhe dje, momentin jo të mirë që po kalote Partizani nuk e pash asnjëherë në qoftë mund të kuptosh diçka nga shpreha e fytyrës, nga mimika, po nuk e pash asnjëherë në panik. Më në pash qetë edhe në momentet e kia, po themi të neshës që po kalote Partizanin, dizavantaj, edhe mas barazimit, kuptohet i qik me i shtyrë unë, po i qetë, dhe më thëmë, në kontrol të situatës, gjithë kohës. Pra të thoi që kjo qetësi që e karakterizon do të ndimojnë si trener, nëse do të rigjash. Po ka vetëm dy javë, pse do të gjykojmë, dhe më thëmë, zyrtarisht. Zyrtarisht, po, jo, ka tre. Po tre, që ka atë barën e vërtet tre njëjt, dhe më thëmë, po që e ka për para, ka gjithë kohën dispozicion. Është njoftë si mirë. Ti si do e këshilloj, të vazhdojnë të qëndronë të trajner apo të kthehet në postin ku ishte? Për mu mund të bëj shumë mirë edhe si trajner. Edhe si. Pastaj është gjë personale. Mirë. Kemi marrë diçka më shumë nga Arditi që e ka patur shok skuadre trajnerin e Partizanit dhe drejtorin sportiv Partizanit, Arbër Abil Alia. Ndërkohë shkojmë tek kronikat e tjera, të diskutojmë pak edhe me Malotën, por edhe për ndeshjet e tjera. Kronika si gjithmonë nga Kristo Thoma. Themi transmetim të drejt për drejt në rubrikën sportive, do të nisim sigurisht nga fitoria e Ignatias me Vllaznin Binçëm dhe pa tjetër që është me merit aty ku është në kryet e klasifikimit. Ardit, të, po themi të habisin rezultatet e Ignatias? Apo jo? Jo, në këtë pikë kampionatit jo, Ignatias është konfirmim, nuk është ekip, nuk është më ekip surprizë, nuk është çudi fare, do më thënë. Nuk ka asnjë gjë që ta habisi ke Ignatia. Biles do të shtoja një element shumë pozitiv që kanë. Në asnjë moment nuk e ulin marshin. Domethënë, edhe pse
e kanë luksin për të kursyer energji ndoshta apo për boca llogari fare, ecin me atë ritmin që kanë kap me formën e mirë, edhe nuk habisin më asnjëri. Marini duket sikur funksionojnë perfekt. Perfekt nuk mund të them se mund. Po më perfekt tani s'ka perfeksion në futboll. Për fat keq humbën kapiteni dhe lojtari më të mirë të kampionatit që mund t'i bënte. Që menduam që do t'i bënte shumë dëm, po nuk po e tregon as pak. Unë vazhdoj ta them që 50% e skuadrës ishte Duamena. Nuk e ndryshoj mendimin që kam pasur, edhe pse ndonjëherë fokusohemi vetëm te rezultatet dhe jo te gjërat e tjera. Kjo nuk do të thotë që s'po bëjnë mirë, apo bëjnë shumë mirë se fituar në Vllaznin një skuadër që dihet për emrin dhe historinë e vet, por që në këtë moment nuk ngjan si Vllaznia, se do të marrin edhe pjesën tjetër në analizë. Kundërshtarit thua ti. Po edhe pjesën e kundërshtarit. Një Vllazni në kaq të shturur dhe kaq pa grind, pa shpirt gare, nuk pa motiv, nuk e kisha parë. Edhe pse pjesët e dytë munduan të përmirësonin diçka, kjo ndoshta edhe për pak tolerancë tek Natia, si me 3-0 kishte më kollaj që të futej pjesën e dytë sa Vllaznia. Por le të japim meritat tek Natias që po mban le të themi tonusin e kampionatit bashkë me Partizanin, janë dy skuadrat më në formë në këtë moment, nuk shoh të tjera më të mira se këto. Është një realitet që e kemi përmendur edhe herën e tjetër, nuk është se ka filluar sot, ka 3 vjet. Kështu që gjërat vin... do të analizojmë pak të golin e parë, pra për të kuptuar, është po themi paftësia e Vllaznis apo është merit e Egnatias? Tani e parë punës një kur shkon mbrojtësi anësor atje te zona, unë e quaj merit skuadrës që e çon te zona atje. Sepse nuk është e përditshme në futbollin ton që ne të çojmë mbrojtësit e krahut në sulm. Kështu që do t'i japim meritën ndrecës dhe aksionit sulmues. Nuk duhet shikoj vetëm ndrecën, shikoj 5 lojtarë në zonë. 5 lojtarë në zonë. Domthonë kur mbushet zona, është koncepti i futbollit që kam unë kokë, është gjithmonë probabiliteti që ti të kesh mundësi më të lartë shënimi. Kjo është për të vlerësuar. Pastaj lojtarë. Pastaj ekzekutimi, edhe një 5. Ekzekutimi është nga ato që ndreca e njeh mirë sepse është lojtar që njihet për goditjen dhe ka teknik shumë të mirë goditje. Po, nuk godet, është era e parë që godet dhe nga vendi, godet dhe në ecje, se nuk është thjesht godasës dhe në ecje. Kështu që japim meritat ekipit që po rreshtimi Sokoli brojzve të Vllaznit. Po, atë po diskutonin edhe me Malotën, ka probleme shumë në ekuilibër Vllaznia. Pra, zjatet si ekip, këtë e kam parë që kur fitoi Tirana 1-0 në Kukës, dhe ja bën më të lehtë Egnatias për shënimin e goleve. Po ti shohësh ti duket si gola janë stërvitje këto aksionet e Egnatias, pra. Dhe atë që thatë edhe ju dhe Toni që shisa letar ka në zonë dhe detyrimisht do të shënojë gola Egnatias. Ky për shembull është një nga ato aksione tipike ku nuk mund të marrësh gol 2 kundër 4. Janë 4 mbrojtësa të Vllaznis, që janë ndezur shumë keq dhe vetëm Palaushka është në zonë, se aksionin e parë edhe aty po gjejmë defekte për tranzicionin se kontrastoi asnjëri atë me sfushorin që shkoi aty dha pasin te Fanga që ka element plot sa duhesh, po ky është pastaj është flagrant. 4 mbrojtësa në zonë vetëm me një sulmues. Mirë, me që e the këtë 50% e skuadrës është Duamena, ma lodha ti, çfarë mendimi ke për këtë që thot Marine, se e ka përsëritur shumë herë këtë gjë? Atëherë, së pari, duhet të filloj me një përgëzim për gjithë të ekipi jonë, duke filluar nga drejtuesit, nga stafi dhe lojtarët, për këtë forcë që ne gjetëm që të vazhdojmë për parë, sepse ajo që ka ne përjetuam pak kohë më parë, ishte shumë e rëndë për ne. Atëherë, do thoja që kapiteni jon ka qenë një pikë shumë e fortë për ne. Normalisht është një humbje shumë, ishte një humbje shumë e madhe. Por to ndeshje kemi treguar që forca reale e ekipit tonë është grupi. Është grupi. Sepse po ta shohësh ne si ekip krijojmë shumë mënyra se si ne realizojmë golat, mënyra se si ne shkojmë, krijojmë aksionet, domethënë është një gjë për të përgëzuar nga të gjithë, nga, dhe më thënë, normalisht merit ma dhe ka dhe stafi. Mendoj që grupi është ajo pika jonë më e fortë. Më e fortë. Fatmir, duket si kur ja kanë marrë dorën Shkodranëve, ma dhe po i zëvëndsojnë edhe në vitrinën e futbolit shqiptar. E kam thënë edhe parandeshës me Partizanin, u vjen të më bëjmë përshtypje deklarime dhe trajnerit të Vllaznis. Atë kohë,
ajo që më bëri përshtypje ishte fakti që cilësi i shtëpisë, sa që Partizani nuk e quante skuadra e Partizanit apo kampionit, po njoh mirë demat. Dhe në prag të ndeshjes me Egnatin, pa që i njohim disit i ndal Rogozhinasit. Në qoftë se nuk gabojmë citimin fjalë për fjalë. Ajo vllaznia që rreshtoi trajner, thëm popullosh është gjitho për tonë që të ngellë në dorë. Në skuadit thujet aty shkërmoqe. Një skuadit e pa disiplinuar, skuadit kuturu që vetëm në qofë se janë zdi tem, se gjithmonë si shpjegon të sepse u ndryshua trajneri me Melli pikërisht për mungesë rezultateve dhe vjen një trajner tjetër që mendja tek ajo fraza që përdorin ato politikës atë që thon diç paran. Vetëm një ekip totalisht i papagum mund sillet ashtu në fushën e lojës. Ndoshta gaboj. Po ajo që paraqiten aty ishte e tillë që të leti një shije vërtet të keqe, të shëmtuar, ajsa dhe më pjesën e dytë, nuk e dje ku në shtonë, ma lodhë më dukë si ku këta përbëshë një stërvitje, kërë ishë një saatë 25 minutë. Më zbë pas parasysë që qinë kam për balë. Ndërsa pa i hequr asë një presja, ajo që më ka bërë për shtypje të skuada, është së pari kjo që e përmëndi ma lodhë, kalimi i shokut, por edhe në pikpamin teknikët, sepse skuadra është përshtatur të luaj pa një futbolist të tillë që sajonte aty mbas linjës parë. Gjithmonë ka qenë një nga lojtarët që... Dhe tani, ndoshta tash pa hyrë shumë teknikisht, është një rreshtim pak më ndryshe, do të thoje, me detyrë, por skuadra i përgjigjet mjaft mirë edhe këtij ndryshimi. E në fakt, Malota, si pas mendimit tënë, qëfar funksionoj kaq mirë në këtë ndeshje me Vllaznin? Ndoshta edhe fakti i formës së kundërshtarit? Apo ndoshta rreshtimi ndryshe, pra përshtatja tashmë edhe pa Duamenën? Nuk do thoja formës së kundërshtarit, sepse edhe një ndeshje me parë në Laç, ose me Partizanin, nuk është se lozim kesh dhe me thënë, gjatë gjithë kohësht, ne i kemi dominuar ekipet me lojra që ne përbëjmë, dhe nuk është se ishte ndo një rasi dhe ndeshe me Vllaznin. Normalisht edhe forma... Dhe kishit pak më thjesht nështë? Ndoshta dhe kjo, sepse Vllaznia ndoshta po kalon një moment jo, por... Me gjitha të, se ideja është për të zbuluar ndoshta më shumë edhe nga trajnerit e tova, ne kishim në studio edhe në zbuloj praj që punohet shumë dhe duket si kur edhe tashmë manovra sulmuese, pra duket shumë e rrjedhshme tek Egnatia. Është e vërtet që... Edhe pse ishte mësuar të funksiononte pra me... Është e vërtet që ne si ekip punojmë shumë taktikisht, dhe aq më shumë është edhe një fat sepse ne pothuaj se 70-80% e ekipit jemi që vjet, kemi njohur njëri tjetrin mjaft mirë, lojën njëri tjetrit, kjo është një gjë shumë e rëndësishme për një ekip. Dhe mendoj që deri diku ja kemi arrit, kështu që do jetë një rrugë gjatë, por uroj që të kemi këtë ecuri, sepse vazhdimësia ka të bëjë shumë tek një ekip. Patjetër që po, megjithatë vjet ishin mbrojtja më e mirë, duket sikur edhe si vjet jeni aty, duket sikur keni punuar... Drejt asaj rrugë jemi. Të janë ndryshuar shokët e Repartit, apo jo? Po, vjet ka qenë Atanda, këtë vit po luaj me Gjemajlin, janë edhe është Janku, është me Modha, por unë e Gjemajli kemi lozër më shumë, por mendoj që po bëjmë mirë drejt tani, si fazë ekip, dhe më thënë fazë mbrojtje. Sa duhet ta mbrojnë, ta ndimojnë, më falë, skuadrën golat e mbrojtësave? Një trajner... Sa punoni ju me këta? Në Mosgabojmë, një trajner italian thoshtë që mbrojtja mirë të jep trofe. Që që... Dhe kur themi mbrojtje, tani nuk është vetë mbrojtja, është dhe me susha, normalisht, është gjithë ekipi, sepse... Jo, po flasë për gullat e shënuar. Pra jo vetëm mbrojtje mirë që mos të fusë shuaj, po edhe të shënosh, do ditë e standarte. Normalisht është një ndimes shumë e madhe, sepse ka momente që... Ndeshët i zgjidhin dhe mbrojtësat, sepse nuk del goli. Po të pyes, punoni ju me këtë? Po, normalisht që punojmë. Punojmë shumë.
Si do ta përkufizoje ti Tetovën, ti personalisht? Tetova, Tetova është, profesor Tetova është shumë cinik. Ka qef që ato idet e tia të dalin më së miri. Këtë do thoja. Domethënë është shumë strikt? Po, është edhe strikt normalisht. Ju merr frymën domethënë. Po, patjetër, patjetër. Jeni gati për hapin e madh, ja bëm edhe Tetovës këtë pyetje kur e kishim në rubrik. Tani këto e kanë hedhë hapin. Duke parë, duke parë se si është. Këto e kanë hedhë, është java 15 Fatmir, ka edhe shumë javë akoma, janë edhe 21 javë. Duke parë se si është ndërtuar Ignatia si ekip, mendoj që e kemi atë mundësi, pse jo. Por normalisht dhe të shohim dhe në janar pasi realisht ne kemi nevojë për ndonjë ndërhyrje sepse kapiteni jonë na ka lënë një boshllëk shumë të madh. Por kjo do varet edhe tek merkato që do bëhet në janar. Jo, nuk flisja më shumë cilësi se sa psikologjikisht. Në këtë aspekt e kisha. Në cilësi po them dhe unë që do. Se kur fillon aty të arrin të finishë, kur s'ke eksperiencën e duhur, do të vënë të driten këmbët në këtë sen. Lojtarët me eksperiencë janë. Janë, nuk është se mungon. Ka lojtarë që kanë dalë kampion, që te kjo pjesë mendoj që jemi në rregull, por urojt kemi vazhdimësi sepse kjo është shumë e rëndësishme tek një ekip për të arrit qëllimet e veta. Mirë, ecim shkojmë tek fitoria e Skënderbeut, Marini Skënderbeu, më thën si thuash me atë miellin që ka, po themi, po bën një buk ose një kulak shumë të shishëm. Miell vendi. Miell vendi. Miell vendi shumica, është një skuadër që e ka filluar me shumë entuziazëm kampionatin. Me këta dim të ri, sepse kuptohet politika e klubit kjo ka qenë që të mbështetet e element të ri, duke qenë se ka pas buxhete të reduktuara, vinte nga liga e parë, kanë gjetë një lloj konfigurimi me një lloj që i përshtatet për karakteristika lojtarëve që kanë zgjedhur, se kjo është shumë e rëndësishme ta themi. Në bazë të karakteristikave, besoj që Gvozdenovic ka zgjedhur këtë sistemin e të luajturit me 5 mbrojtës, 3 mesfëshorë dhe 2 sulmuesa. Ka munduar të vlerësoj disa djem të rinj aty që po bëjnë mirë, janë në hapat mira, këtu i referojmë sulmuesave. Tani po bën mirë ky sulmues i ri që kanë marrë pak me vonesë, mos gabojnë në dritaren e transferimeve. Mbrohen me shumë forca dhe mbrohen me dëshirë. Ka entuziazëm në skuadër. Nuk është mbrojtje thjesht, mbrojtje kuadrate nga kjo që shtyhesh me linjën poshtë dhe pret kundërshtarin. Ata janë agresiv kur mbrohen e fillojnë që përpara me sulmuesat, mbrohen me shumë dëshirë dhe në momentin që kalojnë avantazh janë skuadër që nuk e lëshojnë kollaj atë terrenin që kanë fituar. Për Erzeni pastaj është një situatë që mendoj që kanë shumë mungesa, skuadra është konfiguruar me vonesë. Të gjithë kanë sytë dritare e janarit, po e kemi thënë që janari është shumë i vështirë për të kompletuar. Shumë e vogël me zërin do futet një e dy, po a mund të jetë cilësor. Të jemi sinqertë, askush nuk e prishte Skënderbeun të ishte në vendin e katërt. Pikërisht, këtë doja të pyesë Sokoli, të ka befasuar kjo ecuria e Skënderbeut, Sokol? Po me çfarë shohim Skënderbeu është shumë i fortë në fushën e vet. Pra në Korç, ato se duket kanë strategji që të marrin maksimumin e pikëve, sepse e dinë që kampionati sa vjen e vështirësohet. Unë i kam parë ndeshjen në Korç dhe kanë dhënë vështirësi dhe Tirana dhe Partizanin. Aq më tepër, kur fiton ndaj këtyre ekipeve të vogla, që bëhet më shumë, dhe më thënë, i qëndrushëm, ose më shumë i parezikshëm për vëndet e ulta. Mendoj se kanë gjetë atë formulën që tha Tone, që janë quna 3, janë që duan të afirmohen dhe po i marrin maksimumin ndeshjeve brënda. Pasta jashtë ka ato luhatit e veta, po mendoj se nuk do të mbajnë vëndin e katërt. Unë kam përshtypje se nuk do të mbajnë vëndin e katërt. E, shte për herët, në fakt. Klajdi, i lëmë moviolat të gjitha në fund, dhe të flasim pak edhe për ecurinë e Dinamos Fatmir, që duket sikur Mehmeti po funksionon shumë mirë, faktë në ndeshjet e fundit ka marrë 12 pik, nuk një humbje, pra nuk pëson gol, që janë, po themi, statistika vërtet shumë të mira për drejtimin e ti. Toni, jo Dinamo, po Mehmeti, sepse jo rallë herë në i ndjerim plan të dytë trajnerët, ndoshta është edhe koha që bëm të vetën, dhe këtë nuk e them
për të përligjur dështimin e Dibiazhës, por realisht Mehmeti ka arritur se letarët po këta janë. Ka arritur që të fusë frymën, të ndërtoj grupin, tash më ka bërë përshtypje që një ndeshje përpara, që Dinamo mu duke tjetërsuar në pikpamjen e dëshirës për lojën, më thonjë za shumë më e gërësuar. Po shumë më e gërësuar se sa qinjojnë tradicionalisht Dinamon, dhe fakt është që e vuri për pare Laçit. Dhe realisht meritoj, pambarësisht në i dëshire dhe në i kthese në lojë që pati Laçit në reagim, sidomos me fillimin e pjesës dytë, po gjatë gjithë lojës skuadra ka qenë kompakte dhe them që jo vetëm fitore e merituar, po edhe një premis për ecurit më të eshme. Dëgjova që trajneri kërkon edhe të ndërhyet në mercato në tregun e janë. Po qojmë si dojë dhe e dritarje që thotë Marini. Dritarje e pashpres e Marini. Mirë, duhet të pyes dhe Malotën, sepse... Me pak shpres. Me pak shpres, me pak. Sepse i ke provuar të dyja fanela, si Dinamos edhe të Laçit, apo jo? Si ishe këto dy skuadra? Laçit duket në një moment vërtet shumë të vështirë, ka vetëm, po themi, një gol të shënuar në 7 ndeshjet e fundit, ka vetëm 3 pikë të marra, pra duket sikur është nuk po funksionon mirë. Janë dy ekipe që ndeshjet e fundit kanë, sikur kanë ndruar plakën me njëra tjetërën. Dinamo dhe me thënë ka ecë për parë, ndërsa Laçi ka bërë mbrapa. Ka bërë mbrapa. Por, me sa i kam ndjekur, mendoj që po flasë për Laçin, rrallë parë Laçi ka një ekip, për mendimin tim, një ekip mirë me çunat e ri, dhe realisht jam surprizuar ndeshjet e fundit dhe me thënë me paraqitjen që ato kanë bërë. Surprizuar për keqve. Ndërsa nga ana tjetër për Dinamon, mendoj që me ardhen e trajnerit në Mehmeti, po bëjnë mirë, po të regojnë që ka një ekip që mendoj që do jenë potent për në Final Four. Ke lëndo një skuadrë pa luajtur ti në superiore? Me këto... Se tani që po logarisja një, dy, të me këto kryesoret... Me këto kryesoret kam... Po, Partizani, po, Dinamo, Laçi, Vlaznia, Egnatia Tani, Kuksi... Vlaznia... Po praja, për mënda Vlaznia... Me Tironën, stali, me Tironën... Vetëm me Tironën... Mirë, nuk është... Kam pas oferta, disa e, por nuk... Mirë, nuk i dihet, kemi kohë deri atëherë. Mirë, të të pyes pak, Marini, edhe për këtë barazimin pa gola të Kuksit dhe të Utës, që kush humbi më shumë si pas teje? Të dyja në pozitat që mund të themi që humbën shumë, si të Utës, dhe Kuksit, si janë në nevoj për pikë, më përse janë skuada që ndjen komode. Unë mendoj që Kuksi nuk mund të bëjt do të pa qëndë sulmusin kryesor që ka Rashitin. Ajo qështë e duhe menagjurë më mira, a i shpërthimi i Nicës mo nuk të qëllë. Êshtë i dënuar nga Nica, pa. Pra, këto shpërthimet publike ku mundohesht të tregosh forcen e disiplinën për lojtarët. Robat e pista lajnë në familje. Arsyen se pasi? Nuk e dit ashtë i arsyen, po unë nuk shohë lojtarët tjerë që ta zvëndësojnë Rashitin. Për momentin, për karakteristika që ka... Nuk jam kundra vendosjes masave, po shpërthimet publike, kur disa gjëra mund bën shumë bukur brënda familjes, e kisha për shpërthimin publik, sepse shpërthimi publik, lojtarët sot janë shumë inteligent. Tu kemi Malotën që është akoma aktiv, kur dikush sulmohet publikisht, edhe shokët e vetë nuk janë pa dëgjuar, gjithë kanë veshë, sepse daullet bimë për ata që kanë veshët. Kështu që nuk besoj që është situatë pozitive dhe zdo të lojtë skuadrë mund të avojnë një situatë tjilë. Te Uta në shikojnë vështërsi, unë mendoja që... Se ti fej që i gjeti Chelsea-n... Mendoja që Martini ka pas... Jo Chelsea-n, i Laçin, dhe shishën e i Laçit e kishtë në gjepë. Po pra, i mbaroj thua ti. Si duke dhe ka pas serumin e vogël për momentin. Me gjitha të e pash një piesë loje shumë mirë ndaj Kuksit dhe sidomos kër ngellën inferioriteti duhet të kishe shnuar sepse kriojë raste, por në njerë futboli është i përbërte nga fati. Laçi kishte 5 raste kundër Dinamos, si nuk i përmëndëm në. Ishte Sali me mirin nga skuata kundështare. Shkojmë të Klajdi, me njerë të gjitha raste diskutueshme të këtyre ndeshjeve? Kemi disa momente diskutueshme. E fillojmë nga ndeshja e para jo e Egnatias, është një moment kur pretendohet për 11 metrës,
Mendoj që gjyqtari Maleta ka vepruar drejt, nuk kemi pengim, nuk kemi treqje, nuk kemi shtyrje dhe vendimi drejt i gjyqtarit për të vazhduar lojën. Vazhdojmë rastin tjetër. Në Korç kemi pas disa momente, është momenti par ky është pretenduar për penalti, është prekur topi me dorë, por është një prekje me dorë në mënyrë natyrale dhe nuk kemi të bëjmë me 11 metrash. Vendimi drejt i gjyqtarit për të vazhduar lojën. Vazhdojmë. Këtu tani kemi tre momente brenda një aksioni. Është pretenduar për 11 metra këtu, shikoj sa pranë është gjyqtari. Nuk e shquaj dot nga televizori se kush e ka kap topin i pari, futbollisti Erzenit apo ai i Korçës. Duket sikur e ka devijuar mbrojtës sepse topi ndryshon drejtim duke ardhur drejt dhe nuk shkon anash. Megjithatë këtu në vazhdimin e kësaj rivënie anësore, unë këtu duhet i besoj gjyqtarit sepse ka qenë shumë afër dhe ka marrë vendim të drejtë me ndimin im. Vari nuk dorin sepse gjyqtari ka qenë shumë afër, ka dhënë informacionin e dur dhe i drejtë vazhdimit lojës. Topi ka dalë në anësore, në rivënie anësore dhe futbollistët e Erzenit kanë ardhur për të kërkuar për çekimin e rastit. Arbitri mbasi është kontrolluar rasti ka bërë shenjë që të riniset loja me rivënie anësore. Këtu rivënie anësore është nisur më njëherë nga futbollistët e Skënderbeut dhe nuk është faj gjyqtarit se futbollisti ka respektuar apo jo frymën fair play. Okay. Dhe mbas këti rasti ka pasur një konfrontim nga ana e futbolistëve të dy skuadrave dhe në fund, mbasi gjithë situata ka përfunduar, janë ndëshkuar nga dy lojtarë për secilën cilën skuadrë me karton të verdhë. Të gjitha vendimet nga gjyqtari ka qenë të drejta. Okay. Vazhdo. Në këto situata. Kemi dhe tek ndeshja e Kuksit, këtë moment gjyqtari Ciapi ka dhënë karton të verdhë për të ndërhyrje, ndoshta ka qenë pozicionuar keq për ta vlerësuar rastin. Është thirrur nga myrtja në teknologji dhe ka ndryuar vendimin duke dhënë karton të kuq. Vendimi final, vendimi drejt. Okej, okay. To ishin rastet e diskutueshme. Është dhe ky moment. A, kemi dhe një moment. Është pretenduar për 11 metrash nga futbollisti Daci, por mendoj që nuk kemi të bëjmë me fall sepse mbrojtësi as nuk e pengon, thjesht qendron në vend dhe nuk kemi të bëjmë. Sulmuesi që shkon. Po sulmuesi që shkon. Driblon ku do shkoj? Po ato detyrë ka mbrojtësi tani. Ti shikon nga këndvështrimi i mbrojtësit, tash nga këndvështrimi i sulmuesit. Unë them që realizoi driblimin valla, se po dal nga driblimi unë. Ja, më jap se ta shpjegoj ndryshe. Atëre unë them, sipas rregullave të futbollit, mbrojtësi as nuk pengon, as nuk shtyn, as nuk treq futbollisti. Kështu që domethënë fajin e kam unë që driblova te kisha murin përpara. Ti driblon, unë s'të bëj asgjë. Gjë e tjerë si rën tonë. Të ndërhyrjen e Marine unë nuk e kuptoj, po nuk kam kohë të kërkoj shpjegime se duhet të shkojmë diskutojmë shumë shkurt edhe për shortin e datës 2 dhjetor që na ka vënë në grupin B së bashku me Spanjën, Italinë dhe Kroacinë dhe unë do ta nis bisedën pikërisht nga Fatmiri. Je përsëri bindur që e kalojmë grupin? Unë po. Po? Pse? Ku e bazon? E bazoj sepse atë që edhe me 3. Kam menduar më parë. Edhe më mirë. Ka të bëj me faktin e skuadrës sonë. Që gjithë e pranojmë që është, s'po them në mënyrë absolute, po një nga kombëtarët më të mira që kemi patur. Gjykimin tim është absolut më e mira. Dhe nisur nga kjo... Dhe Italia ka një nga përfaqësueset më të dobta që ka patur. Jo, më të dobta jo, po më të mira jo. Se... Kështu që në rejët i luan të ndeshë, se po të kujtoj me që flet me ironi për këtë pune. Jo, Italia më dopta. Unë po them që ke... është më e dopta, e kësha seriosisht unë. Mi atëherë dhe ta mundim Italinë, barë me i pikë me Kroacinë dhe dolëm. Ma mori Fatmiri për ironi, për erë të parë pas 10 vjetë, është pas 5 vjetë. Po ti referohemi pas statistikave, ka vite që Italia ndeshën e parë në grupë nuk e fiton kurë. Ndeshën e parë të luajtur. Si në Europian, si në botëror. Ose ka barazuar, ose ka humbur. Le të themi që ishtë... Pa fitojmë me Zvicrën Europian, deshën e parë në Europian, me Zvicrën ka fituar. Me Turqinë, më fakt. Po të shkosh dhe deklaratet e trajnerëve, thoshin të tre trajnerët e ekipeve, thoshin që Shqipëria është ekip për të respektuar dhe duhet ta kemi frikë. Jo, pa tjetë, kishte edhe madje Schneideri, kishte thënë që surpriza e Europianit do të Shqipëria. Këto janë fjalë shumë të bukura. Për qenë realist, Spanja është ekip shumë i fortë. Që të dominon me atë zotrimin e topit, nuk të lënë ta luash, janë agresive. Spanja është një ekip që dhe mund tjeti pakalushëm.
Italia që shohim tani, edhe mund tjetë i pakalushëm, nuk thash është i pakalushëm, thash edhe mund tjetë. Ne i gërda do kualifikojmë, 4 pik, do kualifikojmë, edhe 3, edhe me 3 me i fitore, e 3 ta me mire grupit. Mund të përplasjen balkanike, nga cila mund të ndalim me sukses. Pes pak Arditi, se ju kam gjithmonë në studio, juve dhe ju amar mendimit, Arditi më vjen rallë. Si me ndonë Ardit, me këtë short, me këtë kualifikuese që kemi bërë, me këtë cilësi që kemi skuadrë, me këtë trajner, deri ku mund të arrish Shqipëria me këtë short që tani edhe ka që i mirë fati nuk u të reguam? Jo, ka që i mirë, va short më... Fati u të reguam i zorë, në qëpë se do flasim për fatin. Short më... Po pse më bukur, mua më pëlqeu shorti, nuk e di pse. Ty të pëlqen shorti, sepse për herë të parë ne do kemi mundësi të luajmë me ekipet dorës parë, po themi, futbollit botror, pa që nevoja me kalu grupin. Super sfida. Jo, e kam këtu, do më thëmë. Pa që nevoja me kalu grupin, ne do përplasemi me Spanjën. Nuk është të na duhet shkëm në 8 apo në 4 që të gjemë Spanjën në grupë, se kemi gjetë që në grupë. Nga kjo anë është mirë. Zë se kemi kalu grupin, se kemi gjetë një të fort. Dhe anë atjetër, ne nuk e kena luksin, me thonë që Italia është dobës. Jo, unë thash, është nga profesorë, më të dobët e që ka pasur në njërë Italia. Dakor, po ne jemi Shqipëria. Neve, sa do që kemi kombëtarën më profesionistë. Edhe Ukraina dobët ishte, po... Ta bot keqen. Kështu që... Po si dan penalti. Nuk i dha penalti dhe ishte penalti për të diskutu, po nesë. Po ne jemi më mirë se Ukraina. Ne jemi shumë më mirë. Ne po kalojmë moment shumë më të mirë. Kështu që në këtë aspekt, ne nuk e kemi luksin me thënë që është Italia e dobët apo është shumë. Po ne kemi avantajin dhe luksin themi që po. Kombëtarja jonë, ashtu si që të mënyrë komplet pa parashikume, arriti të kualifikojë në... E para në grup? Jo vetëm që të kualifikojë, po dhe e para. Ashtu mund bëjë edhe në një surprizë, edhe mund bëjë keqë. Pikpyetja që ka mund është, a do arrit bëjë keqë për të nëndimu për të kalu grupin e, apo do t'i bëjmë keqë, se një nga ato ekipe në do t'a marim qafështë e sigurët. Ka që forë se kemi. A do t'a bëjmë për të mirën tonë për të kalu grupin, apo do i bëjmë derë në ekipi tjetër për të kalu grupin. Ishala ja bëjmë vetës tonë që të kalujmë ne. Valota? Unë mendoj që ekipi që Shqipëria do marrin qafë, më thoi za, do jetë Italia. Nuk e di pse e kam të ndjesi, dhe pse realisht Italia, do me thamë... Po, jo në favorit Kroacisë dhe Spanjën, po në favorit tonë të pakën. Vitet e fundit nuk është se ka qenë aty ku i takon. Mendoj që pa pik nuk do dalim nga grupi. Por që kalujmë grupin, pa pik. Do e kalujmë grupin apo jo, nëse një pik edhe mund të marrë, pa pik. Që do e kalujmë, ta një tjemi realistë, është shumë e vështirë. është shumë e vështirë. Sokol? Edhe unë them që është shumë e vështirë. Por nuk pajtohem me ato ironin që i bërë Fatmirë, që Italia është dobë. Që ose që e më ironi. Se të të Italia... Por nuk ishte ironi, ishte te për e sinqer. Italia ka dy botrorë që nuk merë pjesë. Italinë e laja është Macedonia e... Por momentin, në përbërjën e Italisë, ka lojtarë shumë të fort dhe shumë të mirë. Musë pëlqen fare. Ato tre lojtarë që luajnë me Interin janë shumë të fort. Varela, e i mërë cimarë. Po luajnë me Interin. Bastoni. Si për Interin është nga të fatrat më të fort në të Europë. Fatkesisht. Jo, unë jam ju vendit. Jemi në fort. Gjithse si do kemi mundësi për sëri të diskutojmë. Ka kohë deri në qershorin e vitit 2024. Falenderoj shumë Ardit. Në leo të jemi dhe supersticios. Pa tjetër. Sepse një thënje e mëngjur thotë që kush është supersticios, është ignorant. Kush nuk është, e pëson. Shumë mirë. Falemderit shumë Ardit Beqiri, falemderit shumë Sokol Pulku, falemderit shumë Renato Melota, suksese në vazhdim me Egnatian, dhe sigurisht falenderoj edhe Elton Marini, Fatmir Meri dhe Klajdi Kollën, që jemi si gjdo të hënë, në rikthe dhe musha, sigurisht të hënën e ashme, ne do takojmi për sërisi gjithmonë, orë 22:30, për unjo dhe me javën e 16, janë këto sfida të parashikuara, latë që Tirana, Erzeni, Kuksi, Vllaznia, Dinamo, Teuta, Egnatia dhe Partizani, Skënderbeu. Tashmë të gjitha sfidat janë të bukura, do të presim dhe të hënën e ashme, të shojmë se si do të shkoj kjo javë e 16. Dere atë e kalofshin sa më bukur dhe falimderi për vëmundje.